Shumica e grupeve rome lindur në Bullgari dhe në Shqipëri festojnë ditën e Shën Vasilit më 14 janar, si pas kalendarit Julian, i quajtur edhe Bango Vasili, për festime zjasin 3 dit më 13, 14 dhe 15 janar. Dita Shën Vasilit një si viti i ri i romve, festa është veçanërisht solemne në Bullgari, për festohet edhe nga shumica e komunitetit rom. Festimi ditës së Shën Vasilit lidhet me disa legjenda rome për Bango Vasilin, një mbrojtës i romve, i cili rindërtoi një ur që romët të kalonin mbi të, pasi ura u shkatërua nga djalli ose zoti, kështu ai shpëtoi romët që mbyteshin.